E jo për diçka për Ibni Hazma, Ibni Kajima, Ibn Tejmija, e ke qartë jo. Kur vdes këto, a beson që ke me shku në xhenet a jo? Unë jam thellë i bindur se xhenetin e kam garantum përderisa kum marrë një mision caktum me fol të vërtetën si është Kurani. A beson butën e për temë të mënyrë? Po normal unë besoj në ringjallje, beson Einsteini, e s'po besoj unë. Mm. Fa që se unë mos me besu në botën tjetër, unë nuk mirrna me këtë sport. Unë besoj që E përkrahi në mënyrë absolute të nderumin këtu, unë në elementin ku gjindemi tani si shtet, mm. njëkohësisht gjitha, në gjitha trojet me një farë forme, njëherë për gjithmonë, ne kemi, tani kemi institucione, kemi kryeministra, kemi ministra në çdo shtet faktikisht. Ne duhet të krijojmë një karikulë ligjore, të jemi një shembull i mirë botnor faktikisht për lirinë fetare. Ky ka të drejtën e vet, unë kam të drejtën time, ti ki të drejtën tone. Po me një farë forme shteti duhet një herë për gjithmonë, ato 80% të xhamiave që janë ndërtu ilegal, pa adresë, pa leje ndërtimi, pa një peticion të caktuar të banorëve, të vije një herë për gjithmonë t'i kalojnë bashkësive fetare. Një herë për gjithmonë të futet literatura e cilën në karikulën e vet ministritë përkatëse le ta kontrollojnë, a pastaj ne kemi që të flasim nëse në momentin kur vijmë këtë element shtetëror, por atëherë ti ja pamundëson çdo shërbimi të caktuar, çdo grupacioni të caktuar të futet në një element të caktuar të një komunitet. Në momentin kur ti nuk e ki këtë karikulë të rregullume, këtë ligj, ku ti ki shtet, Pastaj, elementet e shërbimeve edhe jashta Serbisë, kanë me gjetë korridore për me ta instalu një sekt caktuar për me, me rritë domini, dominimin e vet faktikisht me një, se, ne, ne e pamë edhe rastin mes Palestinës dhe Izraelit. Amerikanët kërkun që Jordania me ja lshu një territor me qitë popullin andej. Domethënë kanë kërku, po nuk do të thotë a ndodh ai ai element. Ne duhet të vetëdijesohem njëherë për gjithmonë që shteti të frymëzon lirshëm. Kush don le të shkon xhami, kush don le të shkon kishë, kush don teqe. Po e, qytetërimi le të vetëdijesohet, fëmijët tonë le të kenë një hapësirë të besimit të lirë. Po jo fëmijët tonë mos me pas të drejtë me dalë me, me të kërsit bomba para hotelit Grand për shembull. Nuk është e drejtë me 2 milion banorë me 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 mu fut kësi elementesh, sepse Serbia shërbimit shërbimi ushtarak serb. Po. Me një farë forme kom aludu forma dhe veprime të caktuar për me na destabilizu si komb, për shkak se ne jemi të bashku me Shqipërinë, me një farë forme. Po, në një farë forme. Po. Pastaj, pse na mos bashkohem edhe në, në literatura të caktuar të jemi unikat. Milazim, të ishta më ndërprej, ke thonë edhe një diçka shumë interesante kur ma, ma kujtove me bu, e ke thonë nëse s'gaboj në për, në për intervista dikun tuat, ke thonë që Ka qenë një kohë, nëse s'gaboj kohë Ramazani, kur po. Ramush Haradinaj kanë dashtë me ia çu një, një bukë. Po, kjo është shumë e vërtetë, për shkak se në një shërbim i caktuar një shtetit mik ka ardhë dhe ne kemi komunikuar direkt, kërkesë ka qenë takohet me kryeministër, unë kum bo kërkesë si zëvendësministër për shkak të temës së ndjeshme, e kena taku kryeministrin, domethënë faktikisht, zotin Haradinaj, edhe një prej akteve që ka mujtë me qenë shumë e dëmshme, ka qenë kohë e Ramazanit faktikisht edhe personat adekuat kanë pas me, me fut eksploziv, jo vetëm kryeministrin ta mbysin aty, po... Po kush kanë qenë ata persona? Kush kanë qenë, faktikisht arrestu. A kanë qenë, domethënë, kështu radikale? Po, domethënë, si frymë radikale kanë qenë faktikisht qeveria dhe Ministria e Punëve të Brendshme ka marrë veprime për 2 orë ata janë arrestu faktikisht. Domethënë... Kjo do deklarata interesante, ku duhet, domethënë që ka pas edhe pjesëtarët, domethënë që i kanë kry, domethënë, shtetit serb edhe komandant të UÇK-së, domethënë kanë qenë pjesëtarë të, të po, UDB-së. Po, shikon, në, në strukturimin, duke nis nga shtabi i përgjithshëm, duke pa elementin e fundit edhe të Nazim Bllacës, Unë ju them krejt pjesëtarëve të UÇK-së se vetë jam kon pjesë e luftës. Unë pas kum qenë një i shitun në UÇK, sepse shtabi i përgjithshëm e pas ka pranu një udbash mrena. Domethënë ty Nazim Bllaca t'ka shku deri në shtab përgjithshëm, deri te zinxhiri komandues. Tash ne kena me gjyku elementin me të vërtet kush është pjesë e shërbimit, kush ka raportu me një farë forme në organet të caktuar Serbisë. Domethënë pra ti po thu që ka pas edhe shtab përgjithshëm. Po absolut se Nazim Bllaca ka qenë antar vi Vi e strukturu me UÇK-së që ka shku deri në shtab përgjithshëm, me njerëz të shtabit përgjithshëm. Ti ki me dhonë llogaridhënie para një pjesëtarit më thjesht të UÇK-së, pse ki fut, pse ki inkriminu... Kush ka me dhonë këtë rast? Po, duhet shtabi i përgjithshëm akter kryesor. Shtabi i përgjithshëm komandant ka qenë Azem Syla. Po, Azem Syla për mu nuk ka qenë komandant i shtabit përgjithshëm. Pse? Kush? Për shkak që me një farë forme. nuk është lezu edhe në strukturim të UÇK-së me një farë forme, se UÇK-ja ka qenë e orientume ta luftoj Serbinë me një farë forme, forcat serbe. Në betejë... Azemi s'e ka luftu Serbinë? Jo, Azemi ka nejt ma shumë nëpër karrika nashta Tiranës, atje se sa kanë unë në luftë, kurrë Azem Sylën s'e kum pa. Deri në fund kom qenë në UÇK, kurrë Azem Sylën nuk e kum pa në luftë me një betejë caktume të UÇK-së. Dhe ja thom publikisht, unë, unë për vete s'e kum pa, nashta dikush tjetër ka pa. Po është akuzë e rëndë, po që... Jo, po e thom publikisht, ai me siguri m'njef mu. Po elementi i caktuar është që ne duhet largohem prej këtij elementi. Serbia ka me tentu me fut elementin e thikës brenda grupacioneve të UÇK-së. Po ne duhet të vetëdisohem, ti s'guxon me thonë për X hoxhën për shembull, me thonë që u konë pjesë e Serbisë ti që, ti që u vraje hoxhën, u kupton, pa pas asnjë fakt për shembull, nëse ka ndodhur ai rast. Me një farë formë, ne duhet të ikim prej këtij elementi, ne duhet të çlirohem prej... E ki, e ki edhe, po, e ki edhe një deklaratë interesante, nëse s'gaboj në TV Dukagjin, ke thonë që Nikola Sanduloviqi mund të jetë njeri i BIA-s. Po, kjo u shfrytëzua absolut... Pse? Po, ata e kanë rrejmër, e kanë... Njerëz, njerëz, njerëz për shembull që nuk kanë dijeni me vlerësu situacionet të, të caktuar. Pse mendon kështu? Po, për shembull, për shembull, ne është ofendimi më i rëndë. Hmm? Ne kemi pas kërkesa edhe ma herët që serbët shkojnë te varrezat e Jasharajve dhe të kërkojnë falje para... Po, janë në mision teme ka po shqipujt. Vetëm, vetëm një sekund. Po gjaki i fëmijëve, unë te Drenicakt më vjen inati qysh ka mundësi një serb me lonë, për shkak të fëmijëve, sabive që janë vrarë aty prej dorës Serbisë. Ti e lën një serb, Një njëjtë i kriminum, Sadulloviqi keni me pa edhe avokati i tij, edhe njerëzit e tij që kanë qenë një pjesë. Ku është avokati i tij që e mbron ato, kupton? Ne japim një strukturim, ne jemi shumë human ndaj gjenocidit, nuk guxojmë asnjë njeri. Ti s'e ke lënë me shku Ibrahim Rugovën me shku te vorri Adem Jasharit. E pe len një serb e shkon aty, çka është kjo, kjo element faktikisht? Çfarë kombëtarizmi është kjo punë? Pe len serb pi Serbie, po vjen edhe po shkon para fëmijëve aty. Mu më kish ardhë turp, në Dukagjin ky sen nuk ndodh. Ju garantoj me, me krejt qenien që kom, faktikisht më vjen keq pi Drenicës, po të kish ndodhë ky sen në Dukagjin kish pas pasoja marramendëse. Më vjen keq pi, pi këtij elementi që ka ndodhë Drenicës, sepse kom shumë shokë në Drenicë, edhe bashkëluftëtarë Drenicës, edhe që jenë vra, kom pas shumë shokë, andaj është ofendim i fëmijëve që kanë vra, jenë vra në, në familjen Jashari, shkon një serb aty dhe Kishe pu përkuna faktikisht para... E kjo ajo që e kanë rrejtë, domethonë, çka ka qenë sipas... Une, sipas mendimit tem, krejt është një montazh fake e sistemit të Serbisë, të cilët e, e kanë arsyetu edhe elementin, ju patë edhe rastin Banjska që ndodhi pikrisht, se Serbia taktizon me elementet diplomatike edhe pjesën politike edhe ato ushtarake, andaj kena me pas një ekspert që Serbia din me taktizu akoma.